introduced to the game, got an ounce of fucking. Asnjëherë nuk hyn të ndeshet në ring pas simbolet kombëtare. Ndonse është larguar fëmijë nga Kosova dhe është vendosur në Zvicër, Bestare Kicaj e vetmja luftëtare shqiptare në artet marciale. Por mos e në thosë se shpesh ka qenë pjesë e paragjykimeve. Shumica thonë, hej, femrat nuk janë për sport luftarake. One këto du me ndryshu krejt, kam qef me tregu që hej nuk është vetëm për... Për mashi, po është për njëve femna, si të mos ki shumica, me linda kelmendi, është në judo, është sadiku, aja buksirja. Bestarja stërvitet rreth 4 orë në ditë, ndërko që aktivizimi në këtë sport të rezikshëm, ka qënë i natyrshëm, që kurse ka qënë fëmi. Unë, kur kam qenë 8 vjeqare, kam bëhë karate, kështu që para 7 vite kam ndru në MMA, diqysh kam pas qep diqka pak ma ndryshe, me ndryshu edhe pak ma full kontakt, kështu që mas një treningut karatit e kom po një ushtrim të MMA-s dhe kështu që më ka pëlqy shumë e tani jam fut në ta. Jo çdo gjë ka qenë lehtë për 33 vjeçare në karrierën e saj, ku është ndeshur në kafazë dhe përveç gëzimit, ka patur edhe momente të vështira. Momenti më i vështirë besoj që është që kur e kam dëndu shpinën, e kam pasën unazën, ushtë e kam të lëndune, e kur me ka pasën mjeku që nuk mundë më rejnë marciale, dhe që e o konë momenti më i vështirë, por nëse e kam përbalu unë dhe se kam ngu mjekën, me kam bërë terapia krejta, kështu që sot jam gjendja petë me hymë në një luftë. Bestarja shprehë se komuniteti shqiptari ka qëndruar gjithmonë pranë dhe ka mbështetur në të gjitha ndeshjet, ndërkohë që shpreson që shumë shpejt të garojë edhe në UFC.